Shqipëria ashtu si një piesë e mire botës rezikohet nga një kriz konsumi këtë vit. E veçanta është se të kurja shpenzimeve në vend, pritë të jetë me theksuar. Faktorët janë disa, ata lidhen kryesisht me emigracionin, rritjen me disa herë të normës bazë të interesit për lekun, inflacionin në nivele rekord dhe mbi të gjitha, me të ardhurat e disponueshme në dërmët ultat në rajon e Europë e më gjerë. Uh inflacioni të në krizë konsumit, duke ullur fushim blerëse të paras, apo jo, ajo jo bënë që konsumi në terma real të ullet, sepse pikrisht me të një nësa si parash t'i i blenë më pak të mira dhe shërbime. Rënja e konsumit është më shumë se sa një treguet si nivelit të gjepave të njërzve. Më pak shpenzime nga qytetarët për këthet në qarkullim më të ullet të parave, reduktim të të ardurave të bizneseve dhe qeveris nga tatimi bivler në shtuar, si dhe kufizim të prodhimit venda se investimeve. Për vitin 2023, ndoshta ka ende një uh, letësemi ka një, një pritë shmëri që do tjetë edhe më i vështirë se viti 2022, pasi presionit inflacionistët do të kënë prekur në zdoj që list, të gjithë mekanizmat ekonomikë dhe krizat do tjetë pikërishë në gravitetin e saj më të masë. Me konsumin vendas në rënje e sipër, rojtja e kujlibrave si pas ekspertve të fushës mund të arrijet vetë me antë kërkesës nga jashtë. Ne jemi një vënd që punojmë me kosto të ulta dhe në momente e krizën, në botën në zhvilluar, kur qmime të rritën dhe janë rritur me 10% apo më shumë, kuptohet që është natyrshme që konsumatorit të transferohet të keqmime më ulta. Në këtë rast, tek këvëndës si Shqipëria të cilët punojmë për të regjit e eksportet, po me qmime të ulta. Kështu që kjo duhet marrë në konsiderat. Të kurja dheri në krize konsumit gjatë këti viti, u paralajmrua herët nga Banka Botrore në raportin Perspektiva Ekonomike Globale 2023. Për shkak të pagave të ulta, gati 23% e të ardurave që shqiptarët grumbullojnë shkojnë për ushime.